Kryeministri Edi Rama prej kohësh i kushton një vëmendje të veçantë promovimit të turizmit, ku her pas here publikon artikuj të medjave ndërkombëtare apo video ku vlerësohet natyra apo bregdeti shqiptar. Këtë gjë ka bërë edhe mëngjesin e kësaj të hëne, ku është ndalur tek turizmi malor. Më konkretisht, ai ka publikuar në Facebook një sër fotografish nga malësia e madhe në Ëndëbor. Mirëmëngjes dhe me këto pamje përrallore nga Lëpusha e Këlmendit, në malësinë e madhe vetëm pak kilometra larg nga Shkodra, ku ka nisur të jetësohet turizmi malor, ju uroj një javë të mbarë, shkruan Kryeministri Rama.